Do ndjekim tani shoqërinë kulturore artistike Muharrem dhe Gjevat Qena nga Romaja e Hasit, komuna e Prizrenit. Kjo shoqëri ka qenë pjesëmarrëse në të gjitha edicionet Ode Llapushes, është njëra ndër fituesit e disa çmimeve, jo vetëm këtu, po edhe në festivalet të tjera. Sonte vjen me një pjesë të dasmës, Ardhje e Krushëve me Nuse, pastaj me një këngë që këndohet Nuses, me këngën tjetër Qang Thagur Bardhezi, kënduar nga artisti popullit Rasim Beqaj. Fahri Fetau do të këndoj këngën Krisi Pushka u Bonami dhe do të ketë edhe kërcime tradicionale të burrave dhe grave të trevave të Hasit. Shoqëria kulturore artistike Muharrem dhe Gjevat Qena, ashtu sikur edhe shoqëri tjera, do paraqiten edhe me veshjet e tyre tradicionale nga treva të cilën edhe e përfaqësojnë. Thank you.
Yeah.
Perkoso të gjithë udesin, perkoso për shqiptari, o për flamurin turqesin. Sa pashtri ku e fush Kosovë.